24 kilometra nga Mitrovica në maljet e shalës së Bajgorës e gjendet fshatit Dedi, ku jeton vetëm Brahim Brahimi. E ke mujtë prej natës në rëmjetirë. 6 kilometra rrugë janë vështirë të kaluashme qatë dimrit. Ky është i vetmi problem për Brahimin që jeton në brendit të fshatit e vetmuar. Për të arritur deri në fshat, është vështirë për shkak të rrugës të dëmtuar. Në fshatin Dedi, mysafiret janë të rrallë, pasi aty nuk jeton askush përveç Brahim Brahimit. Ai jeton i vetëm në afërsi të malit dhe nuk dëshiron ta lëshojë fshatin. Ka mbushur 69 vjet, gatuar dhe ushqimin e përgatitur vet. Thotë se në qytet nuk mund të jetojë. Kom pamt, kom mjedrat, i kem qëta që shohëm, i kem edhe blet, shtu e një një knatësi, kur punoj këtu mdoket që kur përshet diçka me konë se jo, se jo më punuar. Ski frik me flet, vetë jo, me nejtë vetë. Jo, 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 absolut, jo, absolut, jo, absolut. Shalja e Bajgorës është shuat për numër të madhë të fshatrave të cilat shtrinë një teren malor dhe që kanë bukuri prallore. Një ndër të fshatrë është edhe Dedia, ku jeton Brahimi. 35 shtëpi sa kishte dikur, sot kanë mbetur vetëm muret e zbrazura dhe bukuritë e natyrës. Nata është e gjatë, por Brahimi nuk ka frikë. Shpesh të taj zgjohet e në mes të natës e të këmbë në përmarjet për rreth për të vëzhguar fshatin. Bletë janë 125 sopa, me mjallë që shumë i knaqën në përdori ko gjafort, alhamdulillah, i kom nga 70 vjetë, dhe i kom pej për të një për atje 6 kilometra, këthejna 6 kilometra, e që kom është shumë. Të ngjitesh për gjatë bregoreve e vetë mja gjështë që dëgjën është tingulli i fladit të letë dhe të ftohtit e dimrit. Brahimi të regon se dikur në këtë fshat kishte e plot gjallëri, por pas të lutë e fshat ju braktis. Unë mbeta këtu dhe do të jetoj deri në vdekje dhe nuk me pëlqen qyteti. Brahim Brahimi jeton me imazhin e bashkëshatarëve të tij. Shtëpia e Buzkodrës duket sikur ka fshin një gurgullimin e ujit. 69 vjeçari nuk mërzitet. U bën nga një vizitë komshive shtëpitë të cileve janë bosh. Nuk ka pranuar ta lë fshatin pa frymëriu. Djali i tij thot se ka kushte në Mitrovic, por e don fshatin. Nuk don me ardhë atje me YouTube, do shtoj ripostën, edhe vetë veti fiziku i tina të regon që është në gjendje shumë mirë shëndetësure. Rruga që është problem për plakun e vetëm në Dedi në komunën e Mitrovicës, thonë se da të regullojtë që shpeti dhe do shta dhe do të asfaltojnë. Komuna këtë vetë e konë plan që të bëhet renovimi i rrugës, por mendojmë që edhe asfaltimi sajë. Po, aftërën e këmë të edhe i zedem, e pregaditëm qëka kemë me pregadit, në bëllazëm e qëka kemë edhe shporetin në nena. Unë me takë në është në me gjësi që në në saba, e ha një lungë, a dy, pak të mëllë me pasë mirë, po huja dhe qëka është ma mirë. Qa është të kur bia në këshon, kështu që dhe me hëmë që unë me ta jetoj, që jetoj me pëmë me këto që të që. Brahimi ka pohuar se ndoshta një ditë do të kthehet në të ikurit. Ai dëshiron të jetë gjatë në fshatin e tij Dedi, që të takojë të gjithë ata që i kishte dhe nuk i ka më.